NATO, Izraeli dhe kërcënimi serb, një Europë që po digjet nga kontradiktat. Në horizontin e trazuar gjeopolitik, një pyetje e rëndë po ngrihet, apo futet Europa në një spirale të re përplasjesh ku aleancat, besnikëritë dhe armësimet po i afrohen një pike shpërthimi? Tre zhvillimet të fundit japin shenja alarmante: tensionet e brendshme të NATO-s me Izraelin, gjenocidin ndaj palestinezëve dhe ringjallja e ambicieve agresive të Serbisë në Ballkan. NATO dhe Izraeli, një aleancë e çarë nga hipokrizia. Prej dekadash, Izraeli ka gëzuar një status të privilegjuar në marrëdhëniet me Perëndimin. Por pas ofensivave të përgjakshme në Gaza, ku janë vrarë mijëra civil dhe janë shkatëruar spitale, shkolla dhe kampe refugjatësh, disa anëtar të NATO-s, veçanërisht Turqia, kanë thënë mjaft. Ankara ka bllokuar çdo hap të bashkëpunimit ushtarak midis NATO-s dhe Izraelit, duke akuzuar shtetin hebre për krime lufte. Një pjesë e vendeve perëndimore vazhdojnë të përsërisin mantrën e të drejtës për vetëmbrojtje për Izraelin, ndërsa heshtin për shkatërimin e një populli të tërë. NATO, e ndarë mes interesave ekonomike dhe presionit moral, tregon se është një aleancë që nuk flet më me një zë, nga njëra anë solidarizohet me Izraelin, nga ana tjetër anëtarë të saj e bojkotojnë dhe e izolojnë. Ky dualizëm nuk është shenjë force, por e dobësisë. Një NATO që nuk arrin të marrë qëndrim të qartë ndaj krimeve të një aleati është një NATO që humb moralin dhe legjitimitetin. Serbia, kërcënim i rikthyer në zemër të Ballkanit. Ndërkohë, në krahun juglindor të Europës, Serbia po shfaqet gjithnjë e më shumë si një kërcënim serioz. Në kufit me Kosovën, lëvizje ushtarake dhe grupe paramilitare mbajnë rajonin në tension të përhershëm. Në Maqedoninë e Veriut dhe Malin e Zi, autoritetet paralajmërojnë për ndërhyrje të fshehta, destabilizim dhe retorikë agresive nga Beogradi. Serbia e Aleksandar Vučićit pozicionohet si aleat i Rusisë dhe armik i hapur i projekteve euroatlantike në rajon, duke e shitur veten si kështjella e fundit e Moskës në Ballkan. Për fqinjet, kjo nuk është më thjesht retorikë. Është një paralajmërim i qartë se Serbia po kërkon të rikthejë hegemoninë e saj, duke sfiduar hapur sovranitetin e Kosovës dhe stabilitetin e rajonit. Dy fronte të hapura, lindja e mesme dhe Ballkani. Europa ndodhet mes dy krizash të cilat, megjithse të largëta gjeografikisht, janë të ndërlidhura nga një element i përbashkët, hipokrizia perëndimore dhe pafuqia institucionale. Në lindjen e mesme, mbrohet Izraeli edhe kur shkel çdo normë ndërkombëtare. Në Ballkan, Serbia tolerohet edhe kur kërcënon hapur Kosovën, Maqedoninë dhe madje paqen rajonale. Të dyja këto raste tregojnë se kur drejtësia sakrifikohet për interesa, rezultatet janë gjithmonë të njëjta: më shumë luftë, më shumë destabilitet, më shumë gjallë. Apo digjet Europa? Historia na ka mësuar se luftërat nuk shpërthejnë nga hiçi, por nga indiferenca e gjatë e institucioneve dhe nga tolerimi i agresionit në emër të realpolitikës. Në Gaza, indiferenca ka sjellë një gjenocid në sy të botës. Në Ballkan, indiferenca ndaj Serbisë mund të ndezë përsëri flakët e luftës. Nëse NATO nuk arrin të përcaktojë qartë vija të kuqe dhe të mbrojë të dobëtit nga agresorët, atëherë ajo humb arsyen e ekzistencës së saj. Nëse Europa nuk zgjohet tani, rrezikon të përballet nesër me dy fronte të hapura lufte, në lindjen e mesme dhe në Ballkan, që do të shkundin themelet e sigurisë së saj. Ky nuk është më një paralajmërim abstrakt. Është një realitet që po troket në dyert e Europës.